është mbajtur në lirë sezioni shkencor me temë veprimtaria shkencore, fetare dhe luftarake, Monsinjor Zefo Roshit. Rreth 20 studiues mbajtën kumtesat e tyre, ndërsa i pranishëm ishte edhe kryebashkiaku i Lezhës, Pir Indreu, i cili vlerësoi kontributin e kësaj figure të shquar. Nuk mund të ri pa shprehur një dedikim të veçantë për Dominik Urgjinin, në fakt, që është edhe iniciatori i gjithë lartësimit të figurës së Zefo Roshit në Lezhë, dhe ka qenë ai i cili na ka vu ne përballë detyrimit pozitiv për ta bërë kursin që kemi bërë, dhe me këtë besoj se kemi qenë në vend një amanet, se ai ishte shqiptar dhe vendin e ka këtu. Ndërkohë, kreu i shoqatës së intelektualëve Ndue Roshi tregoi më tepër mbi këtë veprimtari. Dom Zefo Roshi është një figurë e madhe kombëtare, i cili përveç punës fetare është marrë edhe me çështje shkencore dhe kulturore, ku ka botuar edhe disa vepra teologjike dhe është një prift i madh, kështu që e kemi me borx dhe obligim kombëtar që ta ndriçojmë këtë figurë tonë të madhe historike, dhe sot janë mbi 20 studios nga gjitha trojet etnike shqiptare dhe diaspora e madhe adhëtare që do të ndriçojmë këtë figurë të madhe kombëtare. Monsinjor Zefo Roshi është themelues i kishës së parë shqiptare Zoja e Shkodrës në New York. Ai u lind në 23 nëntor të vitit 1912 në Mirëditë dhe ndroi jetë në New York në vitin 1968.